aktuale në veri. Po provojmë të lidhemi edhe njerë me Urallin. Mirë mëngjes, Urall. Mirë mëngjes, Gonxha, po më dëgjoni tash. Po dëgjojmë shumë mirë. Man fond. Bravo, Urall. Atëherë, Urall, tregon se si është atmosfera në qytetin tënd me njerë pas zgjedhjes së Donald Trump si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjersa dje jugu ishte në qetësi, veri ju nuk ishte edhe aq i qetë. Tu para përmendur Sar Lazar ndodhej partia Kafia Serbe, zyrtar të kësaj partie, të cilët i kanë vendosur disa pankarta, të cilat shihen pas meje aty, me njëherë pranë monumentit të Sar Lazarit. Në këto pankarta shkruhet urime fitore në president, dhe është bashkangjitur edhe fotografia e Trumpit së bashku me një flamur serb dhe me një flamur amerikan. Ky reagim i tyre erdhi edhe përmes rrjeteve sociale të cilët e ndan rastin dhe i ftuan qytetarët që të bëjnë edhe fotografi këtu në mënyrë që t'i urojnë fitoren presidentit Trump. Gjersa Aleksandar Arsenievich mbrëm në orë të vona me një status në Facebook tha se ka informatën, të paktën pretendoj ashtu se ka informatën që zyrtar nga institucionet e Kosovës po dëshirojnë që ta largojnë këtë pankard dhe tha se gjatë të natës këtu do qëndrojnë kamera për ta ndjekur një akt të tillë. Mirë po diçka e tillë si shihet edhe nuk ka ndodhur, me që pankartat vazhdojnë të mbesin këtu tek sheshi Car Laza. Në lidhje me fitoren e Trump ka reaguar edhe lista serbe e cila më njëherë pas zgjedhjes së Trump president ka thënë se kjo do të jetë në të mirë të serbëve, i cili do ta shty dhe thanë se besojnë që Trump do ta shtyje përpara idenë asociacionit, por po ashtu besojnë se do ta ndalë edhe persekutimin e serbëve si thonë ata në veri të Mitrovicës nga qeveria Kurti. Përveç këtyre deklaratave, deklarata ka pasur pra edhe nga Demokracia Serbe, të cilët kanë përdorur një gjuhë të njëjtë në raport me zgjedhjen e Trumpit president në krye të SBA-ve, duke thënë se zgjedhja e Trumpit sipas tyre do ta parandalojë persekutimin që po u bëhet serbëve në veri. Duhet kujtuar se personi i cili po përflitet si sekretari i Trumpit, pra Richard Grenell, është person i cili njihet për afërsinë e tij me serbët dhe rreth një vit e gjysmë më parë ai ani pse nuk ishte në asnjë funksion. Pra, me që e dim që më para ai ishte i dërguar special për dialogun Kosovë-Serbi, ani pse para një viti e gjysmë ai nuk ishte asnjë funksion zyrtar nga qeveria e SBA-ve, erdhi në veri të Mitrovicës pa paralajmërim për të takuar zyrtarët e listës serbe, atëherë kur pra ende nuk ishte ndodhur bojnëska. Mirë, Urall, faleminderit shumë, sa do që po flitet edhe ma tepër rreth Grenell, jam shumë kurështore me njohë ma tepër si karakter, si personajt, këqijat dhe të mirat e ti për vendin tonë, ndërka që po besoj që me Urallin do të lidhemi edhe ditve të tjera, aturojmë një ditë mbarë. Dhe ashtu, po ashtu. Do tjetë kryt.